Lajmi keq për fansat e serialit, ndërpriten xhirimet e ÇUKUR, zbulohet arsyeja. ÇUKUR është një ndër serialet turke më të ndjekur në Shqipëri. Mirëpo një lajm jo fort i mirë vjen për adhuruesit e këtij seriali. Sipas mediave vendase, bëhet me dije se një nga aktorët ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Bëhet fjalë për Xhelasunin, emri vërtetë të cilit është Kubilay Aka. Ndërkohë mendohet se ai është në gjendje të mirë shëndetësore, por janë ndërprerë xhirimet e serialit ÇUKUR. Gjithë stafi është nënshtruar testit, por fatmirësisht kanë rezultuar negativ.